para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Antonela Berisha, së fundmi ka bërë disa postime në llogarinë e saj, dedikuar banorës së shtëpisë Beatrix Ramosaj. Antonela fillimisht ka bërë post një foto të këngëtares me mbishkrimin "Mbështesim Trixen, më mungon". Pas këtij postimi, duket se Antonela ka marrë shumë mospëlqime nga ndjekësit e saj. Kështu ajo ka vendosur të kthejë përgjigje duke bërë një deklaratë lidhur me mbështetjen e saj për Beatrix dhe duke sulmuar banorët e tjerë. Më pas, ajo ka krahasuar situatën e Beatrix dhe Donaldit me situatën e saj. Por pas gjithë këtyre ndodhive, Antigona, mamaja e Beatrixes, ka shpërndar një story në Instagram rreth situatës dhe i ka bërë tag Antonelës duke i shkruar: "Të dua". Antonela ka përfunduar deklaratën e saj duke thëmbuar ata që ajo i quan pseudovipa që duan të fitojnë followers. Sa keq që nuk jam e përshtirë si disa pseudovipa që përfitojnë nga situata që ta kenë mendimin njësoj si publiku dhe të fitojnë ca followers, ka shkruar ajo. Thank you.